Data 20 nëntor do të shënoj çelje në organizimeve që janë planifikuar në kuadër të 100 vjetorit të gimnazit Asim Zeneli. 5 ditë të mbushura me aktivitete ku përfshihen jo vetëm nxënësit dhe mësuesit aktual, por edhe ish nxënës e mësues në vite. Takim brezash, prezantimi materialit historik të librit 100 vjet gimnaz, ekspozit me pikturat e nxënësve, çelje e muzeut të shkollës, veprimtari nga klubet e shkollës, dramatizim nga nxënësit, janë disa nga organizimet që do të shtrihen brenda javës së festimeve. Drejtoresha Alma Shehu ndan më tepër detaje për mikrofonin e RTS Gjirokastra. Dita e parë do të jetë miqtardhja për të gjithë ata ish nxënës, ish mësues, ish drejtues, të cilët do të shkëmbejnë kujtime, eksperienca, do të vizitojnë mjediset e shkollës dhe sigurisht që do të jemi të gjithë bashkë për të përjetuar ato momente që mendoj që do të jenë signifikative. Po atë ditë do të bëhet vizita në muzeun e shkollës. Ne kemi përfunduar dhe ditën e hënë del nga shtypi vazhdimi i librit të historiku të gjimnazit, duke u bazuar tek librat që ky institucion ka realizuar për 75 vjetorin, për 85 vjetorin dhe është një periudhë e cila deri në qershor të 23-shit është përfunduar dhe është realizuar nga një grup pune të shkollës, mësues të historisë, mësues të informatikës dhe jo vetëm, është një grup pune që ka punuar për muaj e muaj me radhë dhe do të bëhet prezantimi, diskutimi mbi atë libër. Sigurisht që do të kemi tryeza, biseda me tuftuar për të treguar që ne jemi në vazhdim e atyre plejadave që kanë punuar dhe kanë dalë nga ky gjimnaz, pasi ky emër nuk është vetëm aktuali i ne që punojmë këtu ose i nxënësve që punojmë këtu. Ky gjimnaz ka një histori, ka një gjurmë, një rrugë të shtruar dhe ne kemi përgjegjësinë për ta vazhduar më tej këtë rrugë që na është lënë, këtë emër që na është lënë. Është menduar që në çdo ditë, çdo klub i shkollës të bëj prezantimin për punën, për aktivitetet në bashkëpunim me nxënësit, por edhe jashtë shkollës. Kështu që dita e dytë do të jetë dita e liceut, vazhdimit si lice francez, pra aktivitetet e frankofonëve Asim Zenelas dhe erretit letrar. Dita e tretë do të jetë një pemë në simbol të 100 vjetorit ose le të quajmë pemë të 100 vjetorit, kjo në bashkëpunim me zyrën arsimore. Pasi e përmenda pak më përpara, është një event që del për tej mureve të gjimnazit. Dhe më pas pastaj, po në bashkëpunim me zyrën arsimore, ne kemi finalizuar datën 23 me një veprimtari përmbyllëse të cilën do ta shikoni dhe do ta ndiqni ditën e enjte në orën 17. Organizimet për javën e 100 vjetorit të gjimnazit do të mbahen përtej orarit të procesit mësimor.